Drita do t'jetë kampion e këtij edicioni, ka thënë Arsim Taçi, por për të arritur deri aty së pari duhet të kalohet nga Veriza edhe ekipet e tjera të Superligës tonë në merkatën e dimrit. E Don Sadriu i lirë në hyrje të zonës panadish mundësia për të goditja, Pret Maloku. Vaçimi dhe këtu vendasit kanë mundur fare le të kalohen e përsi nuk reagoj si duhet Bardoku. Limani topi gjallë drejt Ardit Tahirit, më i fortë se sa që duhet pasimi e vështirë për të ndalë. Tahiri e kthen drejt zonës, mundësia për dritën. Shohim tani Amdin Amani, provon goditjen, çfarë intervenimi! Marko Jovanovski, sigurie Ferizajt. Gjuajtje me të jashmën e Namanit, por në vend është jo Raj Zeraj, provon të gjejë Abziraj, Zeraj me këtë goditje! E jashkën, shumë e rrezikshme. Topi gjatë para për Ardit Tahirin, tani një mundësi për dritën, Jovanovski, hero. Blendi Baftiu, para pasimi ti rrezikshëm tani, qojmë Kastriot Selmani, mundësia për të dhe drita shëllën gol, një gabim në mbrojtjen e Ferizajt, që i kushton shumë ujqërve. Minuta 53 e duelit, mysafirët janë para, Kastriot Selmani, edhe njërë tjetër arsye të besimin e trajnerit Taçi. Nuk pati faj këtu portieri Jovanovski, gjithë fajn e merë reparti mbrojtjes. Me një rag shumë lojtar në zonën e dritës. Në arkimi drejt zonës, goditja, një me një rezultati. Ergon Hyseni ai që ka bëj pak minuta më parë tani. Shënën për skuadrën vendase, Barazogjës shka. Një me një janë shifrat në stadiumin e qytetit. E kjo është putja që Ergon Hyseni e ka për shikuesit. Trajneri e Thaçi, mirë pasimi për Ajzera, në rasti për dritën, Almir Ajzera, gol jo, e pabesuesh me kjo shmenduri të ndërruar shikues. Çfarë ndodh? Nuk arrin të shënoj Ardian Limani. Wow, çfarë ndodh në Ferizaj? Një me një dhe më tutje rezultat, Kenan Orana. E mirë ideja, qojmë Krasniqi e Zotopin. Haji Musa, rasti mirë, shënimi! 2-1 Ferizaj! E pa besueshmi janë ndodhë në stadiumin e qytetit. Drita është në disavantaj të nderuar shikues, patën e përsin, por nuk ja dalin, të mbajnë atë është Ferizaj që rikthehet në lojë dhe kalon në e përsi. Ujqrit në ofenziv totale. E një fest e madhe që ka nisur tek tifozeria vendase. Ndaj ti, Mare Mjajari. E, ja caruar Bujar Shabani tani me futbolistin kundështar. Kemi edhe ne pamjen reprizuar me njerë në ndimën regjia. Kështë dueli. E qojmë në gjyra kartoni do tjetë e kuqe. Me një lojtar më pak në momentet e fundit të duelit të Ferizaj. Me karton të kuq ndëshkohet Bujar Shabani. Qojmë Adari, drita ta shfrytëzoj këtë përsi numerike të paktën për të barazuar shifrat. Pasi do tjetë shumë, perfekt kjo pasim, qojmë tani, topi drejt zonës Ardit Tahiri me mundësi të arë shënimi. Reagon mbrojtja vendase, Limani, goditja, jash portës. Timi për Agjaren këtu përfundon gjithë shka një shmenduri në Ferizaj, drita të cilën...